Nëse deri dje prindërit me ngulm tentonin që ta reduktojnë përdorimin e pajisjeve elektronike tek fëmijët e tyre, tani me mësimin obligativ online, një gjë e tillë po bëhet e pamundur. Përkundrazi, kompjuterve, laptopve apo aparateve celulare. Kjo situatë sipas oftalmologëve, patjetër që shkakton pasoja tek sytë e fëmijëve. Oftalmologu Ilir Osmani jep këshilla të dobishme për nxënësit dhe të gjithë ata që janë të detyruar të kalojnë kohë të gjata para pajisjeve elektronike. Të respektohet rregulli që brenda çdo ore të bëhet pushim prej 15 minutash dhe të dilet në ambient të hapur për të shikuar në largësi më të madhe se 6 metra me qëllim të shlodhjes së syrit porosit mjeku. Ai thotë se me rëndësi është edhe pozita e fëmijës me kompjuterin, por edhe reflektimi i dritës në dhomë. Qëndrimi gjatë në kompjuter lën tem të bën një diskomfort, atë dikush ka ndjen dhëmbje, ngarkesë në sy, këto ato janë pasojë të qëndrimit të gjatë në kompjuter. Nëse fëmijët ankohen në dhëmbje ose ju e shihni se ka probleme, atë duhet të bëhet një kontroll oftalmologjik, pra atë konsultohet oftalmologu. Po ato çka mund të bëjmë ne në shtëpi, e para është që qëndrimi i gjatë të mundësisht të eliminohet e mashto. Ekziston një rregull që them në gjuhën angleze është 20-20-20, apo është se për çdo një orë ne duhet të bëjmë një pauzë 10-15 minuta. Kjo nuk kupton që për shkak të akomodimit shtuar, ne kur rrim në kompjuter apo në televizion, syt vazhdimisht janë të ngarkuar apo në tension të mashtu, edhe është mirë që fëmijët këshillohen që brenda një ore të bëjnë një pauzë 10-15 minuta, edhe të shikojnë më larg se 6 metra. Për shkak të në këtë hapësirë, ai edhe për shkak të akomodimit të liron të mashtu syt. Këshilli i mjekut është që fëmijëve që në moshë të vogël tu bëhet kontroll oftalmologjik sepse në të shumtën e rasteve ata nuk dinë të ankohen se kanë ndonjë problem, por më vonë një neglizhencë e tillë mund t'u kushtojë shumë. Fëmijët në këtë edhe në moshë më të vogël të bëhet një konsultë oftalmologu. Shikohet si është gjendja refraktive, ka nevojë apo s'ka nevojë, për shkak se kanë shumë raste fëmijët e mashtu nuk dinë të ankohen. Për shkak se ai sheh ndoshta më dobët. Por mendon se është ashtu duhet me pa. Apo një sy është më i dobët, tjetri jo, ai merr një pozicë caktuar dhe ne nuk e vrejmë se ai nuk sheh. Për atë, deri në një moshë ne kemi tash screening si të them ashtu parashkollor, apo në qerdhe ku shkojnë fëmijët i kontrollojnë edhe atë shifën ato anomalitë refraktive, mirë po shihet prindërve që pa marr parasysh a vren ajo, të bëhet një të kontrol të oftalmologë dhe atë do të mirët në dhe këshillat e nevojshme se që kanë më tutje të mashtu. Në pyetjen se kur prindi duhet të jeti shqetësuar për shëndetin e syve të fëmijeve, oftalmologu Ilir Osmani thotë se afrimi i tij para televizorit, kompjuterit, celularit dhe pajisjeve të tjera elektronike është ndër sinjalet e para dalluese se diçka nuk funksionon si duhet me sytë një fëmije. Edhe të rritur i shfaqen, kur kanë një diskomfort, lodhje të epër, apo kur e shumë që fëmiju afrohet më tepër të kompjuteri, apo të televizioni, ose afrohet telefonin më tepër, e shumë skuqet syve, ankohet në dhimbje, se diçka të më njerë të konsultot oftalmologu, që të shohet mos ka ndonjë problem. Është ajo simptomen e i thënë, computer vision sindrom, apo është një sindrom të mashtu nga kompjuteri që si pasoje tash e lodhjes e rrezatimit e akomodimit, gjithë ato mblidhen, ajo shfaqet edhe te personat e rritur. Kujtojmë se virusi i ri që sulmoi mbarbotën nga marsi i këtij viti deportoi edhe në Maqedoninë e Veriut. Ky fakt ndryshoi rutinën e përditshmërive tona, ndërsa tek nxënësit në përgjithësi obligoi metodën mësimore online për të parandaluar përhapjen e virusit.